Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ka qenë i pranishëm ditën e djeshme në qytetin e Korçës, ku ka vlerësuar disa nga legjendat e sportit korçar dhe atij kombëtar. Bëhet fjalë për legjendat e futbollit Teodor Vaso, Dimitraj Xhambazi dhe Koço Dinellën, trajnerin e papërtuar të atletëve shqiptar Piro Kasatin, kampionen e dimensioneve europiane dhe mbretëreshën atletikës Pavlina Evro, simbolin e voleybollit shqiptar Tamara Nikola, si dhe basketbollistën e jashtëzakonshme Zamira Koleci. Të pranishëm në ceremoninë e ndarjes së dekoratave për legjendat e sportit korçar, kanë qenë edhe presidenti i Skënderbeut, Ardian Takaj, si dhe zvendës trajneri Gentian Liçi, që i kanë dhuruar kreut të shtetit një fanell të kampionëve në fuqi me numrin 10.